Këto janë pamjet që të ofronin ambientet e jashme të zyrës postare numër 3 të qytetit mëngjesin e kësaj të hëne. Qytetarët të shumtë janë drejtuar ditën e sotme me kësaj pike për të marrë shërbime, ku mbizotërojnë pensionistët që shkojnë për të tërhequr pensionin mujor. Një vetër infeksioni në zemër të qytetit. Në radhë për orë të tëra, pavarësisht frikës që mund të infektohen nga COVID-19, qytetarët nuk e fshihin zemërimin për situatën me të cilën janë të detyruar të përballen. Jemi pa bukë, me dorë presim ditën e pensionit, shpret kjo e moshuar, e cila nuk është e vetmja që fajson qeverinë shqiptare për këtë gjendje. Po gjithë kjo rradh, çfarë do bëjmë? Jemi pa bukë. Jemi pa bukë. Me zor po presim ditën e pensionit, bërësi e stjapin, gjithë stjapin. Ky është qeveri korrupsion, kjo është qeveri hajdute, kjo është qeveri degenerume. Nuk di çfarë them më, nuk di çfarë flas më. Me atë kryeministër që kemi ne, më është një kriminal. Një hajdut, një mashtrues, një ordiner. Në vdekur vdekur jemi. Pa drita, pa ujë, pa gjë. Me 78 bile pension që marrën, çfarë do bëj përpara? Çfarë do bëj? Kam qenë 7 e gjys, 8. 7 e gjys. Akoma s'i ka marr. Akoma nuk i ka marr. As lek, as ndihma, as një gjë, vetëm i puti Edi Rama në xhep. U pasuroi Edi Rama me shok. Ke xhepi vetë se për popullin shpyt Edi Rama. Po. Ai tjetoi, të tjerë vdesin. Të vdesin të tjerët. Ço qeveri e ke? Ka e tajduta korrupsion. Pamjet të tilla ku qytetarët duhet të qëndrojnë në rradh për të marrë shërbimet janë të zakonshme në institucione, ndërsa teksi vjet gjithmonë më shumë te ndërgjegjësimi i qytetarëve për të mos u grumbulluar me qëllim që të ulet numri i të infektuarve me COVID-19.